Më ndohet është pej reperave të mirë, nuk është bash favoriti jam, vëdhen, pe atë në që i preferoj ma shumë, po është okej, okay, është se animal për, është për nime një gjore i madhe për Prishtinën, që po vjen një reper si Lloyd Banks. Lëm, shkruun mirë, Lloyd Banks i shkruun mirë. Shkruun mirë. Zonë të ju jeni si qytetar civil, s'keni me performu. Publik, publik jena. Publika, po. Edhe përsho që jeni t'u i kalu mirë, kush kishit pas qef mas Lloyd Banks me orën Prishtinë me na fall? Për qefit tona? Po. Jo vese na i kena të repera që zvi njerëz mi pa i kena qase për qefe. Gjitë edhe t'i kanë? Unë i kësha do është Jay-Z me orë shumë. Eminemi, Eminemi!